Jemi rikthyer. Po mundohem të organizoj pak diskutimin. Ajo çfarë besoj ka kuriozitet tani edhe besoj më mbështesin edhe kolegët e mi, edhe Itaj, edhe Hoxha, është kuptohet pak a shumë, po nuk e dini nëse do na shpjegoj dot zoti Cakrani çfarë parashikon arresti i shtëpisë nëse do të merret si vendim nga gjykata. A mund t'u sqarojmë pak njerëzve çfarë parashikon arresti i shtëpisë nga pikpamja ligjore? Nëse do të jetë ky vendimi për zotin Berisha. Shiko, çfarë ka të drejtë të bëj dikush në arrest shtëpie dhe çfarë nuk ka të drejtë të bëj? Dita e martë do bëhet një proces gjyqësor ku prokuroria do kërkojë një masë tjetër shtrënguese, pra quhet zvendësim mase. Natyrisht është gjykata që do marrë vendimin. Gjykata mund mos ta pranojë. Po patjetër, patjetër. Po në qoftë se statusi i zotit Berisha qëndron përsëri ajo që është detyrim paraqitje dhe nëse do vendosi për arrest në shtëpi, do t'i lëri mund ka të drejtë lëre sa klauzola që thotë mund të lë një policinë, shërbim policie tek dera e shtëpisë. Do të thënë gjithë këto detaje përcaktohen në vendimin e gjykatës. Po, në vendimin e gjykatës dhe do thotë nuk ka të drejtë të komunikoj në telefon, nuk ka të drejtë të hyj në rrjetet sociale, nuk ka të drejtë të komunikoj me mediat, nuk ka të drejtë të takohet me persona të tjerë që hyjnë në banesë. Pra, nuk lejon askënd tjetër përveç familjarëve, siç e ka aktualisht edhe për zotin Maltezi. Pra, kjo është ajo që pritet, ose që mundet të vendosi gjykata nëse do ta vendosi këtë klauzol. Ajo mund të vendoset me arrest në shtëpi pa detyruar shërbimet e policisë të rinë aty të ruajnë mos hyn dikush apo del dikush. Domethënë mund të ndodhi edhe që të jetë thjesht arrest në shtëpi. Në arrest, por mund të ketë drejt masat shtrënguese të tjera që t'i japi mundësinë të komunikojë me kolegët e tij, me deputetët e tjerë etj. Pra të bëjë një jetë normale për sa i përket edhe politike. Politike patjetër. Domethënë mund arresti i shtëpisë ta parashikojë që ti të kesh mundësi të bësh jetë politike. Patjetër. Jo fizikisht, por në distancë. Nëse gjykata nuk do ti vendosi këto atenuancat që ta ndaluse që ta bllokoj pra përfundimisht që mos ketë kontakte me botën jashtë. E kuptoj. Ardit, nga ana tjetër, nesër pritet nisi Këshilli Kombëtar. Mbledhja e Këshillit Kombëtar në fakt që vjen pas mbledhjes së kryesisë që ishte mbrëmjen e djeshme, ku në një farë mënyrë do të certifikohen ato që u diskutuan dhe u kërkuan ditën e djeshme në kryesi, që ashtu si kundre përmënda, është një riorganizim ose ristrukturim i sektorit të organizativ të partisë, që si pas gjitha gjasave do kemi ndarje me 4 rajone, dhe 4 rajone do të drejtohen nga një koordinator, që koordinatori më pas duke shmangur gjithë pjesën tjetër të strukturës partisë, do të ketë kontaktin e drejtë për drejtë këshillimor, thuaj në ata që është diskutuar ditën e djeshme, po kam përshtypje se do jetë më tepër se sa këshillimor roli këtyre 4 koordinatorëve të këtyre 4 rajoneve. Me interes shumë të madh është që në kuvendin e datës, kuvendin e fundit që thirri zoti Berisha në datën 2 dhjetor, është bërë një ndryshim në statut ku i jepet mundësia Këshillit Kombëtar që të ndryshojë statutin. Deri në këto momente statutin e Partisë Demokratike të rithemelimit që drejtohet nga zotë Beria, jo, kritikisht më burr se tash unë antar i Këshillit Kombëtar, unë kam lexuar atë nën në kongres se do ishte mirë ta sqarojë unë. E diskutojmë. Jo kështu si e thua ti. Në raste tepër të jashtëzakonshme. Ky është një rast i tepër jashtëzakonshëm. E vlerësove ti pa qenë fare në PD, ëh? Ky është një të keq, ëh. Është i zakonshëm, domethënë ai ta diskutojmë si mund të interpretohet. Në kushtet kur kryetari i partisë mund të jetë me arrest shtëpie, unë mendoj që mund të cilësohet si një rast jashtëzakonshëm. Mund të paraprihet. Ne të flasim. Je i sigurt që do ketë arrest shtëpie? E di mirë. Tash mund. Nëse më dëgjon me vëmendje, unë jam i kujdesshëm në fjalë që po thotë. Kuptoj se nuk ka shumë. Po flasim me po themi politikisht me shanset më të mëdha të atyre se çfarë pritet të ndodhë. Dhe në informacionet që un kam, nëse ju keni informacione të kundërta, mund të më rrëzoni poshtë dhe unë të rriqet dhe kërkoj ndjes. Jo, bëra saktësimin për çfarë, nëse, okay, mbaroj. Zoti Gjata, po mi që jemi te ky saktësimi, ky momenti i parashikuar si i jashtëzakonshëm. Po çka rendite nesër ndryshim statuti? Jo, nuk e thashë ndot nesër. Nuk ka unë në rendite, mund të bëhet se s'ka ndonjë. E rëndësishme është që ndryshimi i statutit. Po ka, për shembull, kjo situat mund të kesh nevojë për një arsye apo për një tjetër të bëj një ndryshim derisa të vi kongresi i më i afërt.
ndryshon... ratifikohet kongresi më të afërt. Po nuk është kjo kryesorja tani. Po cila është kryesoria e këtyre ditëve derisa gjykatat marrë vendimin për organizimin e partisë? Kryesoria e ditëve është për organizimin e partisë. Po çfarë do ndodhë me PD-n e opozitën? Kjo ndaj të pradesha mi thon po nuk desha me ndërpreu, do ndërpreu drejtuesja. Unë lash, unë në të dyja ndryhyrjet e mia nuk kam folur dhe pothuajse kam shmangur gjithë debatin për zotin Berisha, pavarësisht se dhe diskutimi aty po shkon. Unë dua të di dhe jam interesuar si qytetar, si gazetar, si i ri në TV. Ti je debatues tani, ajo bën pyetje. Jo, jepi, si vazhdo çka kemi vënë që çfarë do ndodh me opozitën. Çfarë? Çfarë do ndodh me opozitën? Kjo më interesoi. Pra nisëm me zonë, ti nisëm me zonë. Berisha mund më interesoi. Si do organizohet? Domethënë, s'më e mbarove debatin tënd, ke pyetje. Po, e mbyll diskutimin ti me pyetje. Atë më nisi dhe këtë desha ti them që nuk është e rëndësishme kjo. Dhaq. Do ndryshojnë e në statuti, a që do ndodhe, se sa e rëndësishme është situata politike ku jemi. Jo, ndryshimi statutit dhe unë e lidh me një tjetër që është e të brëndshme. Jo, jo. Me hapin e deras për gazmen të bardin e gjithë grupin tjetër. Po në basë e ta. Po është hapur mërdera, po shkon drejt e bashkimit, pra ndaj po ndodhë kjo mërburë. Se po përfundon dhe bashkimi, si tush po mbyllë e përfundimisht bashkimi i grupit parlamentar dhe bashkimi i gjithë partijës demokratike. Kjo e shpejton bashkimi. Kjo prandaj, po kjo është budallëku atyre që po e bëjnë. Po bëjnë ato godi pje. Ate, po prit pra tani. Qështja këtu është që po ndodhë më opozitën. Duke izolu kryetarin që drejtusin opozitës, më thoni pra atë zotë, kush po bënd tjetër opozitë përveç Sali Berishës? Dhe me grupit dhe rethemelimi që këta e quen, ajo është partia demokratikë që ka marrë 520.000 vota, po këta e quen grupit rethemelimi, histori tjetër. Po bënë Darsula. Histori tjetër. Po me ne e Darsula. Po pra, po bënë. Po pra, po nuk është ta. Po bënë vetëm Sali Berisha. Jo, jo, Sali Berisha me grupit, grupi rethemelimi. Rethemi që ka shku drejt bashkimit. Kush po bënë tjetër? Po bënë, nuk pa e mënyrë figurative e paraqita. Dhe një sjarin të zëtë gjatë. Dhe kush po bënë opozit tjetër? Më falin sekundë, të të bëjë një sjarin pa ta andër. No, oke, oke. Një sekundë, ka ndodur në para një mojë në gjykatën e Tiranës është vendosur pezullimi i të dy grupeve. Nuk ka më parti demokratike dhe rithemelim. Jo, jo, jo. O, ka drejt, ka drejt. Ka një mas nga një vendim të ndërmjetëm, nga gjyqtari, një qëshjes, ku zoti Gjata ka qënë edhe prezent, po arroj të athosh, unë e kam ledzuar dhe nuk kam më partit demokratike, s'ka më as vull dhe as sigël. Në kuptimi që ta përdori një kra apo tjetëri, është ka vendosur pezullimin deri sa të shprejnë gjykata e lartë. Nuk është sa. Dere ka përdori pezullimin dhe shorë, dhe datin se shtatë. Pra, që unë një përfaqësu si i palës të shi. Adit, mund tjetë interpretim, nuk besë që mund ketë një version këtu të sakt ose jo të sakt. Po, mërë po e. Zoti Basha kishte bërë një kërkes lindita në zonjës lindita Nikola Kryotelës kuvendit par dje. Pe gjivula atje të ka jo? Kërkesa për të kriminalizuar shpifjen, se a ishtë bolshevik fare që që mundur, ka i këna mundia, kërkon, ne shqyqyrë që a e që shpifje që gjerit fjale lirë, a i kërkon në aktheja akoma 30 para. Nise, le, të vazhdojmë atë kujshim. Dhe kishte një kërkes dhe nuk ishte vula, ishte të firma e zotit. E qarë, sakrani. Po, i ta interpretojnë dheri në fund, pas taj mund ta... Zonja drejtusa, a pe sa e bukur? Sa po vëndori diqka për partinë demokratikë që ka bërë gjukata, nuk është e sakt, kur thrasim ne për spakun, ja, ta shi, qësë qenë ka i sakt spaku? Si do një uzot i gjata, të jemi të gjithë dakord me ju? Apo ne jemi me qeverinë dhe jemi me spakun? Ne jemi të gjithë të sakt. Unë po konstatoj faktin, nuk e gëzoj në gazetare. Zot i gjata, ju keni gjithë në proces, më nga i tregoni fakt se që ka marrë vendin gjukata? Atere, sa ta mbaroj zot i gjata, të lutem, sakrani. Ta mbaroj zot i gjata argumentin, pastaj nëse kemi për të... Ne jemi në betej dhe në takon edhe me ngritë zërin, nështë ta? Nështë ta dhe në momentin jo të duhur. Në betej me jonit. Aty? Jo, jo. Ja, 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 pas nuk diskutohet, pa. U, kërë është të lashtë në gazetari, po rritë tani. Është... Po qenë shumë termi, po... Ja, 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 ma se merë për testa. Me që... Profesion, gazetari, thakë, gazetari, po flasë. Tërë, për saj të konë asaj, pra ne i pëthëm... Ndryshime, ndryshime, ristrukturimi partisë, rim të kajë që të arkiti, të ndryshime të statutit të tjere tjere. Pa tjetër. Ka të bëj shumë ajo. Ne u thirëm si personat të tretë, kur grupimi përfaqësuar nga Zoti Basha kërkoj regjistrimet e statutit të kongresit të ti të fundë. Dështatorit. Dështatorit. Gjygata në thirëm me cilësine personit tretë, edhe ne me emrin bile se grupi rithemelimit,
edhe grupin e Gazbardhit, grupi parlamentar, Këshilli Kombëtar. Përfaqësues Këshilli Kombëtar. Përfaqësues Këshilli Kombëtar. Kështu i tha personat e tretë, me logjikën më të mirë të mundshme ligjore se tha, kur ju keni hyrë, tha personat e tretë, Palema burr, pasiera ngjyjo burr Palema tani. Palese me si po presin tani, po rri tani. Kur ju keni hyrë, tha personat e tretë në apel që s'bën vaki, tha si mos ti thrasun personat e tretë këtu? Se vetë keni hapë të praktik dhe ç'a kishte? Dhe ne i tham të dy palet, të pezullohet që të mbaroj gjykatar, se vendos gjykata lart, aty merr fund se ku të jetë. O e ktheu për gjykim, do bashkohen gjitha bashkë, do bëhet si paditë me lehtë. Po e prishi atë, del se kujt i takon vula, mbyllet historia. Atje. Dhe të dy, edhe ne edhe grupimi Gazbardhit. Në fund të procesit, ç'a nuk bëri grupi i Luzim Bashën Gjyqë, di ai, se ka qenë aty. Kërkoi përjashtim gjyqtarit, në fund tha, kërkojmë edhe ne pezullimin. Dhe unë i thashë, shikoni të gjithë të ne do vinë. Dhe të tre palet kërkuam pezullimin sa të marrin gjykatar. Dhe gjykata vendosi pezullimin asnjëri askush. Prit tani, ç'a ka ndodhë, ç'a ka ndodhë? Duke qenë se s'kanë më as vulë as i gjë, sepse ky pezullim ato pasoja sjell, kanë bërë ankim. Pa kërkuar pezullim, djena ka ardhur kërkesa ankimore. Mirë tani, domethënë nuk besoj që dalim gjykundi po të analizoj veprimet e tyre. Ata janë në betejë me ju, duan të marrin partinë në rrugë. Do të përdorin gjitha mënyrat. Si në rregj e shohim nga jashtë partinë. Patjetër, po të mos sqaroj zoti gjata ristrukturimin, ato ndryshime të shumtë. Ata janë problemet e Partisë Demokratike që dalin për shkak të rrethanave. Problemi që duhet ulurimit duhet ngrejmë është kërkesa dhe lufta që përbohet me të gjitha mjetet e majorancës, duke përdorë si mash organet e reja drejtësis për të pezullu opozitën, për të eliminu opozitën, se nuk e do këtë opozit që kërkon të hetoj kryeministin dhe majorancën, për gjitha aferat e poshtërsi që kanë bërë, e gjithë korupcionet, të kërkon të hetoj në parlament, me të drejten kushtetuse të opozitës të kontrolloj majorancën, e drejtë përbotshme, përëndimore, demokratike, e çdo shteti që aspiron në këto parime. Këtë nuk ja jepaj. Dhe po përdor gjithçka që ta eliminoj këtë opozitë. Kjo është halli më i madh që ka qenë. Prandaj them është këmban që po na bie të gjithëve të dera. Nuk ka çështja, çështja tani këto pastaj janë vin rrugët, vin si thua si pasoja të kësaj parë. Hetimore do zgjidhet sepse tani kemi. E bëni me liçit, mos ketë komisione hetimore. Liçi reflekton vendimet e gjykatës kushtetuese dhe natyrisht nuk lejon shpërdorimin e kësaj të drejte që nuk e ka vetëm opozita, por e ka gjithmonë një numër i caktuar deputetësh, se mund ngrej komisioni hetimor parlamenti edhe për afera të skaluara, mos ta mbajmë kështu sikur thjesht një drejtë opozitës, është një drejtë e një numri i caktuar deputetësh. Por të vim te zhvillimet e opozitës. Opozita nuk i ka shpallur luftë qeverisë, i ka shpallur luftë shtetit. Dhe më vjen mirë që ai titulli është Berisha luft me SPAK. SPAK-u është shtet. Kjo është luft me shtetin. Edhe nëse do vazhdoj kështu, kjo opozitë, edhe me ristrukturimin organizativ, qoftë me katër besnikët e Saliut, dhe do vazhdoj luftën me shtetin, do shkoj sërish drejt humbjes. Kjo nuk e reformon dot Partinë Demokratike. Ka një problemi historik i Partisë Demokratike, është raporti me shtetin dhe me ligjin. Dakor, po, majoranca, po e përdor të gjitha mekanizmat për zhdukur opozitën? Edhe njërë, sistemi i drejtësisë sotëm, se duhet të flisë e qëparë, nuk është thjesht një ndryshim personel, se po tjetë për personel, më them, janë të njëjtët njerës, që kanë qënë aty, atyre tjetë. Është krijuar një sistem vetë qeverisës i drejtësisë, ku nuk futen do të duart e politikës. Bile ka ndodhë një gjë që është e rralë në historinë e kushtetutave, jo vetëm të vëndeve për rreth, por në përgjithësi, që është lejuar që në i farnuje të cënohet dhe, po themi, pavarësia, sepse ne kemi lejuar një mision ndërkombëtar që merret me drejtësinë shqiptare. Të vetingu. I cili është, po, të vetingu, po vetingu, qarë. I pamaron vetingu i përkoshëm është. Po, pra, po vetingu është një proces i rëndësishëm. Pra, që do të thotë, nuk është një, thjesht një reformë personeli, është një reformë tërësore. Unë nuk kam menduar kur që do kishë një sistem drejtësie të kulluar magjike të tjere. Me gjitha të unë themë. Shiko, politikisht, fakti që kreu i opozitës, si që është zoti Berisha, me gjithë problemet që ka partia demokratikë. Po mirë, me që se kreu i opozitës. Jo, prit një sekundë, do shkoj në arrest shtëpie. Është e mirë kjo për demokracinë në vënd?
pavarësisht që ne duam spakun, duam procesin, duam drejtësin, duam të mos ketë më të paprekshëm për balancat politike dhe të demokracisë. E cënon. Marrë spaku vendime politike. Po të pyes, politikisht, jo. A është kjo një ditë e mirë për balancat demokracisë në vend? Është një ditë e zezë për Sali Berishën dhe për PD-n, për demokracinë është një ditë e bardhë. E bardhë. Sepse kjo demokraci ka vuajtur nga mungesa e sundimit të ligjit. Pra, kjo demokraci ka vuajtur dhe nga mungesa e opozitës. Jo, demokracia... Jo, kjo demokraci ka vuajtur dhe nga mungesa e opozitës, e cila me gjas nga e marta e në vazhdim, do jetë edhe në situatë më të vështirë. Nuk i ka munguar opozita. Po i ka munguar opozita alternative. Nuk e ka fajin majoranza që opozita braktisi parlamentin. Nuk e ka fajin majoranza që opozita braktisi zgjedhjet vendore. Absolutisht, janë vendime që i ka marrë vetë opozita. Po, bashkë i ka marrë. Të cilat majoranta i ka shfrytzuar në maksimum. Se edhe ai Basha, shiko, flet ai për këtë kushtetutën e 2008-s. E ka votuar Lulzim Bashkë. Unë se kam votuar. 21 prillin e 2008. E ka votuar Lulzim Bashkë. Në rresht, dhe Berisha e kërkoi atë kushtetutën e 2008-s. Që i thonë këta tani duhet të ndryshojë natyra e Republikës. Pra, të gjitha këto hapa i ka marrë vetë kjo PD me të dyja palët e saj. Edhe brenda e kanë pabesit nga njëri tjetër. Demokracia si do tjetë. Brenda është dhe kjo pala e bardhë. Ishte me Berishën, e tradhtuan kur u shpallën grata, vajtën të Basha, e panë që s'kishte peshë në elektorat, e tradhtuan Bashën, vajtën të Berishën. Ti me ndonë se Berisha do ketë besë të këta? Zoti Koçi, demokracia si do tjetë, me një majorancë po thuaj se pa opozit, pa një lider të opozitës. Dhe demokracia do pastrohet nga ata që përfaqësojnë të shkuar në këtë vend, regjimin monist. Sigurisht që kjo është një ditë e mirë për demokracinë. Unë mund ju them që diktatura komuniste në Shqipëri ka rënë në 97, nuk ka rënë në 91. Ka rënë de jure në 91, de facto ka rënë në 97. Kush do t'i bëj opozitën qeverisë? Do ketë plot që do i bëjnë opozitë. Do ketë që e kërpëratove. Atere, i minut. Jo, më jo, si, a the që përbashkohet të pjesë. I minut. Është, edhe njerë, po them, dhe të gjithë flasin për opozitën, kërkush smeret me majorancën. Nërko që është e famshme ajo sentenca, qeveria është problemi. Gjithë, nuk ka vënd demokratik, ose që pretendon të quhet demokratik, që të meret vetëm me kritikën dhe i që me nëjë opozitës, vetëm me problemen që opozita është problemi, opozita është këtu, ajo po bën këtu, ajo po bën këtu, po bën atë. Kritika nëjë opozitës kanë qënë që nuk është aqë forcët përbalojnë majorancë të tijë. Mos ndërynë debatin tonë që po bëjmë. Nuk po ndërynë debatin tuaj, po kritika nëjë opozitës kanë qënë gjithmonë pëse nuk është në nivelin e durë. Për të ndruar... Qeverisja, e vërtet është, beles edhe kur ka qene dirama në opozit, jo në këte nivel... Përsa ko opozita do mendoj që fajet ja ka majoranza, që së funksionon, këshu ka më të mbetur, jam të gjemua. Dakor, atë vazhdoj? A shu të vazhdoj? Do vazhdoj më përja? Po përja vazhdoj. Po më zë vazhdoj me atë rrugë, se ke gabim. Ta le. Jo, jo, me atë rrugën. Atere. Jo debatim vazhdoj. Opozita kështu, opozita, tregon që fuqia ndikuse, qeverisë është jashtëzakonisht e madhe dhe shumë formëshe në tërë opinionin ose atyre që bëjnë opinionin për të drejtuar nga opozita, jo nga majoranca. Ndërkohë që po tjetë problemi për momente politike, a ka moment politik më refraktar, më denigrus, më, si thuash, anti-opozit, që qoj edhe në degradimin e zgjedhjeve lira ndeshme, kjo opozitë që dojë mandatet së mori i pjesë në gjitha, po i pranojmë gjitha të zezat, ullë e bëri marveshe, e pranojë, ishte një lojë si thush me akulpa, ullë në oborin ambasadës amerikane, bëri marveshe, në shumë, sa ndobëj me këtë kodë gjedhorë, dohim në zgjedhje. Një muj më mrapa, me forës kartoni, undryshua kushtetuta, u prek sistemi, u rëgullua si gjdeshen, për ta marrë fitore në tavolin. Do thushti jo, po pse i dojët mandatet? Se u ndryshua mrapa. Mandatet u dojgjë më përpara. Po prapra ram dhe akord që i dojgjë mandatet u bëm gabimi. Ullën me bëm marveshje. Kriua një palë të tret në përmërë. Petro, preta shkëshu. Ta shu. U dojgjë mandatet dhe akord që u bëm gabimi. Dheri sa ullën dhe bëm marveshje, ishte një me akulpa dhe bëm marveshje të hymë të zgjedhje. U ndryshu kushtetut. Aja e hodhi në zgjedhjet. Edhe kjo e bën pastaj. Po tjetë po përkaloj në një plan tjetër, të gjithë opozita si do rra organizohet, që do bëjë Berisha në respije, si do dhe dhe askush nuk e ngre alarme, thash pak më parë, që do bëjmë pa opozit.
Me gjithë se si vështirë se do ngellet pa opozit, po... Për këto arsye janë këto pyetje, si do organizohet. Nërsa askush nuk ullet të pyet, askush nuk ullet të pyet, sot dhe të ri, qa është kjo puna e senatorve që ka firmos Raman kundërshtim me firmen e ministrës, që mos e firmos sepse s'ka kompani, se kriston kompania, zyrtare me firme me bullit dhe e ka ndjerë VKM-n. Tjetër, përse pashku të këto tjera gjithë të aferat me radhë që farë janë. Ose që ju tha, ju a thash pak më parë, në të njëjtin shembull, ligji për të atër, një e filan kompanije, do e bështi, do e shembë është të atër, një aprisht dhe gjukata kushtetuse. Edhe farë, asë i përgjësi, nuk mbata asgjë, kërkush nuk vletë për këto, kur them që qeveria është problemi. Le më po t'i hymë të gjitha aferave, me goni gale, me faha, ja, po i bëjt tjetër. Mora, ka kësë paku, sa vjetë u bënë që ai Beketi ka marrë një 120 milion euro të mira? Da di pëse ka fitur gjyqinur, se di që është e nun. Një abit për këthyre vendimin për doni. Sepse ka thënë, ka që përgjimin, sekretari përgjimin, qëllit ministrave. Këtheje televizionin me drejtim nga ne, mos i bëjë opozit qeveris, se do të hashme këtë shprehje. E presionin që i ka bërë, ja ka përgjuaj, sa të shikë, shu njerëzish, ja ka përgjuaj, me këtë ka fitur 120 milion euro. Se i ke mbyllë televizionin. A mban kush përgjithësi, së është rast konkret tipik me humje 120 milion euro nga gjepa tanë, nga taksat e shqiptarëve. Se nuk kujtohet një kush, më të thotë, kësaj majorance. E vini 2017, më falë. Më falë, se, dispozitën kushtetë. Jo, kështu i bje, hajta falim Berisha, se... Jo, hajta arrestojmë Ramë. Ajo, 120 milion euro janë shpërdorim i pasërit e tyres. Ja, ty, tjetër. Pse s'kujtohet një kush, ti thot Edi Ramës, përndaj ju e paraqita, në 2017-ën, me njerë mas vizitës me goni galtu, pa qa kokën fari, ndërpritet licenca një firma amerikan-austriake për naftën, ka dalë në televizor, amerikan veta, ishi dhomës tretis, ja ndërprit qeveria shqiptare licencën dhe e një kompanije tjetër, ma aksioner dhe ripaskën me listë të zezë në Amerikë. A disa ka fituar të tërë 27 milion euro në arbitraj, ka dhe dy të tjera. Ora, përgjigjën dikush për këto? Të përgjigjë pyetje? Kushtoni pse nuk flet njeri për këto? E keni fjallin për spakun? Kushtamër, për spakun, për gazetarët, një minut, për spakun, për gazetarët, për gjitha ta që merin më opozitë. Këtë procedura e spakut me gjithë nga forë për spakun. Ju spakun dhe gazetarët i shikoni për njësoj si kundështar të opozitës. Jo me kotë, po them që bajoranca, po përdor, të gjitha forma që opinionit të drejtoj drejt opozitës. Ndërkohë që ke shumë opinion bërës, që duhet të kthehen e të ngrenë me të madhe, pse po ndodhin këto gjëra dhe nuk i shef kërkush, nuk i merr kërkush në hetim. Pastaj jemi edhe të spaku, patjetër kryesori. Ja një sekond, dua të pyes pak argumente. Domethënë kam nevojë për kolegët për të ikur pak nga politika edhe për tani. Tjetra jo, vazhdoi ti rri asaj pse spaku nuk i bllokoi pasaportën Arben Ametajt. Po, kërkoj pas arrestin dhe latikte, se kjo është hipokrizia dispozitës. Nuk duhet i bëjmë të gjitha gjërat bashkë dhe të nxjerrim një konkluzion të saktuar. Si mendon, do ta pranoj, a është çështje pranimi apo mospranimi, qëndrimi që do të mbaj Berisha të martë ndaj vendimit të gjykatës, është kjo çështje apo jo? Nuk është çështje fare. Zoti Berisha, pavarësisht retorikës politike, do ta pranoj vendimin, nuk ka çfarë të bëj tjetër. Pik. Për mua nuk ka diskutim fare kjo pjesë. Aksioni politik i opozitës mbetet për tu parë, por që do ta pranoj. Nuk ka rrugë tjetër, pavarësisht retorikës. Por unë bie dakord me atë që thotë zoti Gjata te pjesa e komisioneve vetimore parlamentare. Tjetër. Janë komisione që duhen për të bërë më shumë transparencë për portin e Durrësit, koncesionin e sterilizimit, check-up-in, investime strategjike. Pjesa e reformës zgjedhore, investime strategjike, atje por te investime strategjike pastaj ka padur një tërheqje nga ana e një pjesë deputetëve të komisionit të rithemelimit sepse dolën disa emra që dhe ata kanë fije. Jo më të bëhet, po ta them unë që janë varë deputetë atje. Deputetët i trojnë firma minutat e fundit. Të bëhet, jam taksopagues, edhe ti duhet ta thuash të bëhet. Jo, po të them. Po pra, po thuaj ju ani duaj ve. Gabim. Po i trojnë ti firmën. Gabim. Si trojnë? Po gjanden firmat. Hajde Petro firmose. Ku? Dhe ka të drejtë të kjo pjesë. Po mendoni atje është kund strategjik. Te kjo pjesë ka të drejtë opozita, nuk diskutohet. Si jamas shu jo strategjik. Te apo te avionit udhime të abuzimit me aviona? Pa tjetër për shdo gjë që ka... Shdo gjë që i kërëgunë, që përprek taksat e shqiptarëve. Shumë dhe kërët. A, ashtu të. Pse si a je? Shumë e gabuar. Shumë e gabuar, po atë e prajnë, këtu duhet bëhen debatet. Po diskutimi është ku shkonë. Po ka pas debate për komisionet e timore në shdo studio televizive dhe... Ne, me rrë, opozita, është e përqarë opozita. Po tani, opozita është pjesa tjetër e...
e medaljes, të gjithë sy dhe pritshmëritë janë nga opozita, nëse ka pak kënaqësi për qeverinë. Thon këtë. Vjen fazë. Ju do të jeni parol pa përgjegjësi, po është tashmë i fillon nga vetja që u bë nga opozita. Reforma drejtësi ka patur kritika të jashtëzakonshme. Nga zoti Berisha, nga zoti Meta, nga gjithë deputetët atje. Që në momentin e parë e kanë paragjykuar. Unë këtë nuk e kuptoj. Gabime taktike, sepse ti do ta paragjykosh një krijesë kur bën një gabim. Nuk mund ta paragjykosh sapo ka lindur. E kanë sulmuar që sapo lindi, Sorosi e tjerë kontrolluar nga krye, kontrolluar nga ai. Po ishin janë gabime që i kanë bërë vazhdimsi. Dhe prandaj unë them që në këtë moment opozitës i ka rënë deri diku kauza ku flasin spaktën na mbrojtën, na ndihmojtën, na mbrojtën. Jo, ti e ke sulmuar që në fillim, ti nuk e ke njohur që në fillim, nuk e ke vlerësuar që në fillim. Përse ka spaku me këtë? Përse kërkon ngushëllim atje? Sepse në fund të ditës, po spaku spaku lini më bën çfarë ka spaku me këtë? Është se po sulmon opozitën se ajo e ka sulmuar në fillim. Jo, pra, se kjo është luftë me ka spaku me këtë. Pikërisht, pra, bien shumë nga kauza që bën ligjin në buç, do spaku kush e ka sulmuar diskutimin. Diskutimi është në tjetër aspekt. Pra, politikisht ne presim një që të bëj drejtësi një majorancë për aferrat e veta, po i marr të miqën, jo. Ku shkon diskutimi? Shkon te drejtësia. Tani drejtësin duhet ta inkurajojmë, duhet ta pengojmë apo çfarë? Në qoftë se gjykata kushtetuese do ta quaj deri në fund, do ta pranoj kërkesën e deputetëve që kanë ardhur nga Komisioni i Themelimit të drejtë. Do ta rrëzoj të re. Do ta rrëzoj çështjen marrëveshjen me Loni Ram. Ta diskutojmë pak gjykatën. Do ta kasim pastaj. Pra çfarë do ndodhi? Nëse nesër do të rrëzojmë me përfaqësuesi lart i majorancës. Do ta njohin zoti Berisha sepse me këtë logjik i bie që këta nuk do ta njohin, nëse më mos ta njohin Partia Socialiste. Pra, çfarë do ndodhi në këtë shtet? Prandaj un them që i ka rënë kauza në opinion publik që kërkojnë një mbrojtje atje ku nuk duhet ta kërkojnë në këtë moment. Duhet ishin konsekuent që ndim. Prandaj un them që gabimet taktike që ka bërë kjo opozitë, sa vend dhe thëllon akoma më shumë. Berisha s'fol në parlament. Ne bëjmë në fund është drejtësia. E kuptova. Kryetaria e parlamentit i dha fjalën Zali Berisha dhe Berisha nuk foli. Ishte çështja e tij. Po ndryshon të gjë. Mbante fjalimin e jetës. Ndryshon të gjë. Dhe po ti ishte rreth. Palermo Huta. Më lejon të jesh në pak tek një moment se e kishte bukur do të them një tjetër. Vetëm do të thosh atë diçka. Do të them një tjetër. Ja ta futet atë. Tash mos kanë tem tjetër. Zoti Gjata po nuk ka folur. Zoti Gjata po Hitaj nuk ka folur. Është era e dytë që po flet. Po folja më kam të debati. Mua më duhet ta dëgjoj pak. Po pëlqen ti bëj ta bëj debatin me këtë. Patjetër, po mua më duhet. Po edhe ta dëgjoj shndrimin e tij. Jo më bëru më kam të debati, jo të ndërprerë. Do ta sjellu debatin. Unë besoj që në fillim zoti Berisha me eksperiencën e tij të gjatë politike e ka ditur që kur shpall non grata. Dhe në momentin që u pezullua nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, e dinte ose të paktën e ka dyshuar që në fund ky do ishte ai hapat që do t'i vinin. Nuk ka ditur data. Pra. Nuk ka ditur data. Paska qenë politik. E ka ditur që si do ishte fundi. Dhe prandaj unë besoj që gjithë kjo fazë tranzitore, gjithë kjo çështje organizimi, riorganizimi, një pyetje se ka pyetje se kisha radhën unë. Ku e ka marrë vesh Berisha që ka qenë në netim? Kjo është shumë interesant. E ka kur ai jo s'ka lidhje me gjë ata them kur ka qenë drejta politikisë apo jo vesh ka qenë në netim dhe për ta bërë atë shumë debat sepse është rala sepse ka mundësi e gjitha lidhen me pasaj për të marrë partinë. Për të marrë partinë. I diskutojmë në pjesë të fundit këto. Ato këtu partijake që nuk ka ende formë ligjore. E qartë. Dgjoj. Kisha të debatin një, do të thonë një kundërshti për Rita, sepse ai vjen ngrihet më kjo ngrihet në mënyrë parimore që është drejtësia e Shqipërisë. Por tash kjo ngrihet sikur thosë ne jemi Finlanda dhe kemi drejtësi finlandeze. Dhe ka dalë një finlandez i shqiptar që ka marrë drejtësi finlandeze dhe nuk e pranon drejtësinë atje. Dhe çuditën finlandezët si ka mundësi ti s'pranon këtë drejtësi ka ku jemi më. Edhe një herë. Jo, me këtë logjik mund të rim vendimet e gjykatës në tranzicion, që tjetën, ju dini kish. Po, më po. Rama thotë e kam bërë, ndërkohë që s'është e vërtet, po gjithë se si është të qashu. Ne ishim i vend që ishim 3 vjetë. 4 shtatori brënda. E pa gjykatë kushtetuese. Ishim i vend që ishim 4 vjetë pa gjykatë lartë. Aty qeveria bëri çadeshi, pasojë të reformës të ndritur në drejtësi. Hajde thuj pasaj si ishte e qëllimshën, politik s'ka asgjë rastësore. Po të vim të gjykata kushtetuese. Mënyra se si mori vendimin, për jashtimin një të pesës deputetëve, ishte hapur në quë, këj konsiderohet vendim politik. Pse? Ta thot kushtetu ta, presidenti, kryeministri, një pesta e deputetëve, nuk kanë kufizim për që i drejtohen kushtetutës. Vetëm vinë, pa petani, se të lashë vetëm që ta mbaroj këtë. Gërmat e tjera, po shtyre, kontrolli i lartë i shtetit, organizatat e tjera, kujtë unë kush është tjetër atje, individët, për interesat të tyre personale.
Pra këto thot kushtetuta janë për interese personale. Këto tre të parë që përmendat, 1,50 kur për e kufizuar, për çfarë duan ata mund të drejtohen. Po shikoj më çfarë bëllë, ah mund të dëgjoj kështu gjykata kushtetuese, 1,50 nuk janë parlamenti. Një deputet është parlamenti. Shkoni më lexoni teorinë e drejtës parlamentare. Po tani kush jo, na interpreton? Jo, kuptoj se u drejton me kam ata. Interpreton, po nuk e rën dyshim atë. Sa i takon pavarësisë, dëgjoj më i zoj. Unë i kam vu pikpytje personalisht ka si jurist. 32 vjet kam. Po shkoj për 33. Nuk janë shumë, po hajde. Jurist. Me shku kandiduan për kryetare, fitoj pedagogja drejtës familjare, dhe nuk fitoj pedagogja drejtës kushtetuse, 20 vjet juriste, ka bo libra, ka bo gjithë shka për drejtën kushtetuse. Ja, këtu e kemi gjykatën e kushtetuese. Pra ne mos tash shesin dëngla për gjykatën e kushtetuese. Kjo do thotë që një profesor i gazetarisë mund të jetë ndërtuar si një jo, po Andri, jo, le tash juristët se i diun ato. Mos marrin paralelizma se do mbarojmë as fundi me shumë gjë që zgjajnë me njëri tjetrin. Patjetër. E marrim dëmi qenë që gjykatën e kushtetuese ka urdhëruar zoti Rama që ta lejojë arrestimin e zotit Berisha. E marrim dëmi qenë. Jo, më nuk kanë bëjmë atë tani. Jo, nuk është ajo më. Interesi më i madh i zotit Rama është marrveshja me zonjën Meloni që gjykata kushtetuese e pranoi, apo do ishte arrestimi i zotit Berisha që në them nuk jep ndonjë asë ulë asë kur ti përcipta, je i përcip sepse nuk i di gjërat. Po jo mos ka asnjë marrveshje, ja ta shpjegoj unë që të mos e bësh gabim herë tjetër se po bën gabim kushtetues. Nuk mos shikoj. Dëgjoj, ja po ta shpjegoj unë më atë, më mirë, tash ti më bësh. Gabim interpretimi. Unë po them, se po i thua gabim kushtetues, duhet sigurt ka ndonjë peshë edhe. Që mos kalojmë në fyerje se nuk e kryva. Po ka edhe pasoja. Oh, Jonit. Unë thash, je i përcip në interpretim kushtetues, jo si gazetar. Po ti po më thua je i përcip si jurist. Jo, s'o thash, nuk ta thash. Ja. Pa, si gazetar nuk vlerësoj gazetarin. Në, kur i hyn interpretimit, marrveshja ndërkombëtare ka detyrim taksativ urdhërues kushtetues. Po. Që në gjykat kushtetuese shqyrtohet sa pa u miratuar nga parlamenti. Është detyruar, po u miratuar nga parlamenti nuk mund të shkojë më në gjykat kushtetues. Pra, është në gjykat kushtetues profesional. Prit, pra, prit o burta mbaroj, prit. Prit. Sa ajo me Greqin kur vati kushtetues. Po pa u miratuar. Nuk ka marrëveshje në kontratë që shkon, nuk pezullua dhe ajo. Petroletani... Po mirë, është profesionale. Një minutë më burë, ta mbaroj, prit ta mbaroj. Dhe Ajdi Rama caktoi datën dhe gjykata kushtetuese, do të ruhe me e pezullua, që ta po e miratone, që të shqyrtoj unë. Pra ishte një detyrim që u vu. Si detyrim, po profesionalizëm pra. Po çfarë profesionalizmi ka? Pezullim është më i vështirë. Pezullim mos ta shqyrtoi parlamenti, sepse sipas kushtetutës unë e shqyrtoj sa pa e shqyrtu parlamentin. Ndryshe nuk kam të drejtë ta shqyrtoj më. Po, normal do të zgjonte. Normale. Normal do të zgjonte. Kjo është ajo. Po në interes të kujt ishte? Po shit sikur çau bë këtu. Po jo tani gjë. Se nuk interpretoni tjetrën. Ka disa vendime, jo të them një gjë nga pikpamja e gazetarisë, por tani po marr dy standarde. Kur ka disa vendime që interesojnë një palë ose interesojnë palë. Jo, jo, kjo është folur tani, kjo është folur. Ti e percepton në një lloj forme balancën e një institucioni. Kjo është folur në përgjithësi. Ndërtimin politik. Dgjoj. Pse 1,50 deputetëve ishin parlamenti kur i dha pezullimin për marrëveshjen Meloni dhe 1,50 deputetëve nuk ishin parlamenti me interpretuar 73 kushtetues. Këtë kapti jo, aty ishte jo aty ishte. Jo, jo të kap ato që doni ju, domethënë para unë nuk dua bëj interpretim kushtetuese pas ka mundë, domethënë. Ne shkojmë në një publicitet të fundit sakrani. Si Vatikani do i bëj lerin në Himar Sali Berisha. Le të bëjmë drejta vetë njëri ju të mbutë. Petro, i diskutojmë në një moment tjetër mbase që mos të bëhemi shumë rrëmuj në këtë. Zakrani, do shtojmë diçka në këtë pikë, të lutem gjata, të lutem. Një minutë, ke bërë koalicione, kur vje partia tjetër thotë të ndu këtë, ja ke dhonë. Këtë ka koalicioni tani që hyn. Unë do të marr dhe kam thënë. Zoti Gjala, jo këtë po ku ke bër koalicione ku ke qenë qeveri. Të lutem, të gjitha gabimet tuaja kanë një justifikim pse kanë bër, kanë ndodhur për rrethana. Problemi është ato të tjerat janë. Problemi është që gjitha shkeljet e drejtësisë sot për ju nuk kanë justifikim. Kjo nuk është e vërtetë. Çfarë do shtosh në këtë pjesë? Se dua që në pjesën e fundit të flasim pak për pjesën e gjithë interpretimit juridik. Gjithë çfarë diskutuam tani, ke dashur ta marrësh fjalën disa herë. Shiko, me gjithë jemi mbledhur për masën e Zotit Berisha. Ju thatë është politikë, unë nuk duhet të futem fare pjesës politike, unë e di si është realiteti, por nuk duhet të futem pjesës politike sepse edhe Zoti Gjata e sqaroj mirë. Ka duke, mundësi Zoti Berisha mos ta njohë vendimin e gjykatës? Duke qënë që spaku është vënë në lëvizje nga numri 2 i Zotit Koçi, nga Tauland Balla,
dhe ai kalzim penal, eci ashtu si qeci, me kërcenimet e rpaseshme të Zotit Balla, që e bënte çdo muaj, çdo javë, çdo ditë, letra spaku, çfarë po bëni, si s'po arrestoni, si s'po rama na kongresi, duhet arrestuar, duhet vetur te avë, te oborri, PD-së, etjera, etjera. E ka bërë në fakt, rama e ka bërë për 20 janarit, në qofë se ka bërë presion për një çështje që të shkon të ande, ka qënë për 20 janarit. E bënë senatorët janë nga parti politike. E bënë të çështje, e bënë të çështje politike, sepse një individ që bën një kazim penal, është person por në numri 2 partisë, është numri 2 partisë Orlan Balla. Po ta arbi, po që është edhe problemi është këtu. Më thonë, jo për të dalë, të nuk e kam se bëri, nuk e kam se bëri. Komisioni etimor ka bërë opozita, po se nuk e thash pse e bëri, nuk thash se nuk e lejon ligji. E lejon me ta bëj, dhe ju e kushdo. Po që do me thënje ka? Problemi është kjo. Me që se emite spaku, dhe Zoti Koçi tha që kësh eksperiment është implementimi mi mirë që është bërë. Ky është implementim italian. Më fal. Ky është mendimi i Zotit Koçi, po mos i interpreto me zot. Është sistemi vetë qeverisës, vetë qeverisës italian, që Italia është i vetmi vend në Bashkimin Evropian që ka probleme me drejtsinë. Sepse ka pikërisht këtë lloj si ka zgjedhur këtë lloj sistemi dhe ka probleme e dyta dhe dyta. Jo e procesit në tërësi. Problemi tjetër i spakut është kjo. Është më tani ka gjasa Berisha mos ta njohë vendimin e gjykatës të martën. Po vendimi i gjykatës do ta njoh, pse ai ka thënë do ta njoh vendimin e gjykatës. Se ju gabuat një gjë. Deklaratën e fundit. Nëse do ishte zbatuar kushtetuta dhe do ishte drejtuar, do ishin drejtuar ku vendin mandateve, do ishin në 4 orë, do mbisi 4 orë kohë. Edhe për masën e sigurimit, detyrimit paraqitje dhe bllokimit pasaportës, Zoti Berisha do ta kishte votuar vet, da kishte votuar vet. Veten e vet për të hequr mandatin. Sepse kur votua tani Zoti Berisha nuk ishte dakord. Aty nuk kanë qenë dakord sepse kanë qenë në një moment dhe di shumë edhe Zoti Koçi që ata kanë bër bojkot parlamentit, në kuptimin kanë bër si thon, bllokim të parlamentit. Dhe duke që i ka bër bllokim, nuk donin që të vazhdonin me këtë. Nuk është i pandehur se nën hetim që të bjerë dakord me gjykatën. Nuk është i pandehur as nuk është i pandehur hetim, më kupton tani. Nën hetim, nëse merr një vendim shtrëngues gjykata. Po. Me sigurim. Ka njëri që është dakord, asnjë s'është dakord. Gjithë. Do të jetë detyruar ta zbatoj. Fakti që un kam qenë dhe këtu te studio e kam thënë, nuk janë për arrestime. Ashtu siç kanë qenë as për zotin Dako, as për zotin tjetrin në koka gjithë. Problemi që ndodhi, të gjitha këto persona nën hetim nuk duhet të merret me sigurimi. Jo sipas meje, nuk e lejon kodi procedurës nëni 328 EV ju se ka. Masa sigurimit merret kur e shtrënguese merret vetëm kur të gjitha masat e tjera nuk ka janë ezauruar. Çe do të thotë rrugë tjetër vetëm këtë mas. Tani zoti si e ka kolegu Mediu është hetuar dhe po gjykohet në gjendje të lirë. Pse nuk ka mas ndaj zotit Mediu? Ja ku e ka shumë mirë po shkon atje dhe nëse zoti Ametaj nuk do ishte bërë inkuizicion nga kolegët e vet, zoti Ametaj, sepse ju harroni që Zoti Ametaj e braktisë të gjithë këta, e lanë ati, asë të mbletë e tinë më. Dhe Zoti Ametaj u detyrua... Në të gjitha proceset, si andej si këtej, me gjithë ngarkesën politike, mos këtë arrestime. Mos këtë arrestime, të gjykohen, të hetohen në gjendje të lirë. Dhe për spakun, për të vazhduar të bise të kërkuela Zoti Koçi, tani, nëse do flasi për elefantët, nëse spakun nuk heton persona në detyrë, kryetar bashkish, kryeministrin, ministrat, sekretarët që janë në ushtrimin e funksionit të tyre, ti jeto jo t'i arrestoj. Jo, kur janë kryet funksionit, jo kur janë larguar. Jo, nuk ishte. Tani kur janë në detyrë. Tani, ai Luqez, ai ishte një fatkeq për 200.000 lekë lere, tani mos ja kujtojmë atë se ai ishte lere tani. Lere tani futja. Tani, nëse në një skandal, unë po mbroj procedurën. Nuk duhet të arrestuar persona të cilët 10 vjet, 15 vjet para mendojnë që është krye. Jo parim, është kodi procedurës. Nuk e lejon më Petro. Po Petro, ju do të shqetësoni si ligjvës apo këtor se ke janë mbushur burgjet me njerëz të pafajshëm. Më kuptoni çapo jo? Çapo ndos më shëtë problemet tjera pastaj. Do të shqetësoni ju, jo për Berishën. Do të shqetësoni ju qytetarë. E kam të detyruar të prezumojmë Berishën të heqim nga parlamenti. Të shkojmë në vjetë që po përpiqet të vizitoni, morë janë të pafajshëm, janë në hetim dhe po merren të akuzuar kod. Po jo, morë